Fatmir Mediu ka vazhduar me vlorën takimin me strukturat në vijim të turit për përgatitjen e bazës për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. I pranishëm në Vlorë Agron Duka ka shpjeguar negociatat me demokratët për kandidimin e tij të mundshëm në Durrës si emër i përbashkët i së djathtës. Ne shpresojmë që duhet të jemi kandidati për shkrimtuesit apo një tjetër, rëndësishme është që të jemi një njerëz i cili ka parametra fituesi. Natyrisht, këtë ishte dëshira e gjithëve, do vazhdojmë të jemi së bashku në zgjedhje. Në të kundërt, pastaj kemi në mend të bëjmë një xhiro në gjithë Shqipërinë për të parë nëse do shihemi si partner apo jo. Nëse nuk shihemi si partner, po thjesht si apendiks i ndonjë partie tjetër, natyrisht besoj se do të jemi dakord. Për kreun e Republikanëve Mediu, duhet parë drejt emrave që mund të nxjerrin fitues në Durrës një kandidat nga e djathta. Ka qenë Partia Demokratike, Zoti Basha që ka kërkuar Zoti Duka të kandidoj, me idenë që të fitoj bashkinë e Vlorës, e Durrësit. Dhe në fani pyre që shtrojmë sot nuk është asë më shumë, asë më pak, është pse duham të ambasin bashkinë e Durrësit. Pra në qovë se nuk e fitojnë në dryshe, pse duham të ambasin. Dhe kjo shtronë shumë pikë. Në takimin me strukturat e Partisë Republikane në Vlorë, Mediu hodhi idenë një sondazhi përmes organizimit të zgjedhjeve paraprake me kandidat potencial brenda kampit dhe emri fitues të zyrtarizohet për në 21 qershor.